Is gewoon meer. We wonen met Sagiet kom vier. Met Sagiet was fijn. Het is goed. Het is een zon, Sagiet. Ja, poep. Het is goed. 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 Ja, nou ja, dwog in naast de kina. Pas wat zo ze niet wil, niet boemen. Wat zeg maar, hol paske. Wat paske? Wat zeg maar, hol de paske, bon. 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 Ja, naar de lastig. Ja, doei. Hij de riem doei maar vers naar per bos. Zo. Me doemus doen is hier noemen. Had kun je toe het? Hoe je pas bok kap ze dat kom ke vier in kon lipjan. Ha? Lipjan in kon. Kon vier vouw hè. Je moet ook kap ze drie dat je niet kan ter pas dit kun kun je weer. Ta kum pas blini farqoji. E ta ka prun e njeri. E dhe në shpi kum pas lip ku bulur me hongër, qëtë natë. Ja kena nis me hongër ku bulur, më ke thirë, ka shure në port bukës, më ke thirë, ke thonë, o birë më ke pështu zëtit, pështu, se një legen e bona. Ane se t'ka orë ma shishëm doj. Ta ka qilu bashkë në darkë. Beja fetë. Po të ranum ka posë. Të e bëjtë kumullurin, hasë të në këmë ka thirë, dha. Aje, mirë, dha më ke pështu zëtë, që liruft, he, dha. Një legend, dha e bonë, dha më kumullurin për pora. Kë plët gojën bëk, asë me qëtë e poshtë, asë me qitë. Pa kumë i kësha. Në gjëgjë, a e dole në herë? Ha? Sa herë e dole në gjëgjë? Në zinë? Në gjëgjë! Oj... Ha? 27 herë, a? Vëllë, vëllë, shumë... Në në gjëgjë se këmë të evet... Për të mirë i shollë? Ja, kur, së në ka në mundë të në gjëgjë? Ja... E ka mundë... Kur? Veç më të këqyrë kështu nuk, duk është problematikë si e konë. Kur? Se më përpajnë... E, po marona... A do të më maru, thë në A do t'mu maru bo dorë një gjë shka? Qështë ta shesit atë qëtër në dhe? Gjistori në? Do t'me shku për matë. Gjistori? Po dhe, ajtë njekë të ikë. Ajtë njekë të ikë. Diko në jashtë malonë, diko në poshërë. Derë, ka për të. Po e për të i... Kretë dhe unë e u rrejnë. Unë me dhe eshta, e më kërë dhe. Ja më të të bërë, se. Kaj dhe unë e dhe rrejnë, unë me do. E dhe me vërë. Gjyshin... Gjysh të thonë, paja një të gjyshin të le. Shka je. Dhe që të dënë. Se a që ka praktikë, unë kom praktikë. Ja, e ka kry shku. Ja, po ja e denaj. Po, bonë sime, ka pa. Ku ja me Armenia, bonë më të fejt. Dhe që ashtë tonë. Edhe gjyqë jam anë pitë furtit. Po, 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 se e vesin me la, no? E që kohësit, pëse të shushtu, pëse të këtë. Ja, një posë të këtu, e me ardhë më maknu në jacin, e mërë të këtë. A dhe me këtë më jacin? A banë me ta knu për zgjolli. Edhe mlinë vetë, se nështë ta kur besë nuk kur besë. Jo, jo, për zgjolli, jo, për zgjolli. Për zgjolli, kësë me të... Ke me ta knu për zgjolli. Jacin. Edhe qështë të kanë venen, të në rëma pak. Ha? Qështë të kanë venen, të në rëma pak. Mujna me nërua, dhe me jacin. Jo, me vetë kam të më kon, Edhe kitë. Edhe kjo komara. Qak, qak. Ma pas kanë vjedh një jakë një komlonë që të në kërë. Qenat, po fatkecia me më dhe është se
qelcat e kjerit i lash në jakën ato, se për të isha mi mojt me veti, edhe golfin e këmshilit, ma pas kanë morë jakën në qenat, edhe qelcat e kjerit mi pas kanë morë, qelcat e banesës, plus edhe qipin e kumposat. Po kujti ka shku menja, me ma qenë gëllë dyshin poshë zotin që. Mazi më kanë njohë pa qelcat kjerit, me komu bo burra, ata qena me mi këthy, qecat këshin bo mirë. Bire, veç qecat e banesët, mi këthy edhe qipin e liftit. O qena, ajtë që pjo pres, valoj halal pjo a bëj setër, vishë këthemi qecat e kjerët, edhe se kam qipin e liftit e qecat e banesës e krejt. Do tash edhe me mi këthy qecat e banesës, se se budzë besoj hojnit, s'kam qare pa e në ru, qecin e banesës mi a bo tjetër se ma bojnë kopi. E jo. Po vjetë gjëna, se bëva t'i koka mjera këtë me shku me lypët për i setër, mi bo kare, hajnat, mi zonë. Bëva t'i janë kokësit vogën. Mësë më kanë vjetë më ratë mbatore në qyri. Shka zbonë, hëtë pasha zëtë. Po kjo ka shku menja në gëllë, dësh me këshirë më rëborë që ty bën e kombo menë që shkën menja ku mi vjetë të hejtë. Edhe që tonë më pa që i vjellë, për mu më zvejtë. A ju. Njëra këmbaturin më paska njënë. Po qena, hajtë se... Ku mi ju thome milo qilësat më në burë hojna me ku që janë të lipionit të ta e dinë. Vecë qilësat më mi ju kome mi kësi golfit që të sanë s'fëdu. Se e tërën për jo bëj halal. Se du të me pritë që të ose me thonë ati bubit hajtë rezma me tela. U halal ju kosë setra, vishë këthema qipi, në qemë. Qe? Ti kje më të vëllëshë? Ha? Mi kanë vjellë qecat e gullëshit. Mi kom harru setër, setra për i me ako është rejnë, këmë kanë gjuhë më rëburë, kopile e në hojnët. Ta shash me shtyzë kësë di a dhezër, me dhokë kontakt me tela, dikë. Me thirë bubin në shtë ditë. Edhe i lafë qica ta shajtë, mës t'i boj për sërëmën e se kam shumë qica. Hajde t'a pravojnë qicin e ri. Po t'o shë janë rrume brave me krejt qipin e bona kopi pushtë. Na foka dhe thmi i madhanë. Mira. Haj njerës, hajde po mi koti bashkë po dhullat të qika TikTok. T'jam ka të zëjnë rutinën të të përdiqme. Nafta këni qërë me ditë shpenzimet e kalemit javore së bohëm. So shpët zë kalenin garderob, që shkon jova kalenit, qka hanë, qka penë, qka bënë tom jovën, tja spekaj kada kadari. Këto janë deshet e mijat përdeshme që i përdurim më shumë të, i veshin 5 ora sabat, pa u dhujt halo, kur të vinë aksham, terë me terë, i veshin aksham. Të nesit, apet që të i veshin 5 ora, në 6 ora, vite shpia, ketë në terë, voti i veshin. Të nesit, pas të nesit, apet që të i veshin, deri tërë me tërë i deshi këta, zakonisht i boj për të shtëftë, kërë është kuha në zetë për me pushu këta pak, i deshi këta pak ma të shkurtit, që më s'pubo baja deshi me këta non stop. Kjo është për ton jovën i kam ta, ka njëherë për të merë pak ma shtëftë i deshi edhe që kjo jakë në shumë e mirë, dhe të tonë deri prajmë të pandër prej këta nuk i deshi heshë, pësullën apet bëva kitët me veshtë të me përnu ka jara në zezë, për mund zerë të njove njerëz. E dile këto pusho një shimullo edhe i qesë më tërë, flajnë deri ka në ora 2, pushtaj pak, dalë takë shtejë dhe pini kofe, me shumë kësme më taku se pak kete për puna për lullën, tonën kësme të apet i veshë i këta. E një t'i sërëshëm, në 5 ora në mëngjes i veshë, kur t'i deshi tërë me tërë, mërëtën apet i veshë, në kësham i deshë, mërkurën apet i veshë, në kësham i deshë, tajtën apet i veshi, në kësham i deshi, pramëtën apet i veshi, në kësham i deshi, qëtunën apet i veshi, në kësham i deshi, dilën i stimulo edhe të honën i veshi apet. Kjo është rutina i me përdeqme, kjo është vjeta në gjemoni njërës, e këta i kam ekstra, i kom leqe 5 vjetë, su më karom i vesh, vesh të pushima në Kosovë, kështu që janë 3, dojmë i dojmë uda pa i vesh korë. Këtu zakonisht i veshi
kur shkojnë, kur shimbe në Kosovë. Njëherë në vitin e ri, edhe njëherë verës. Për verës e kam i majis tjetër, që për kam, edhe to. Verës, zakonisht, kur shkojnë gusht e veshë i qiton, i kombinojnë me qiton. Shumë i rrinë, që rrinë që jura kartër. A dimnit, unë bje me veshë që kjas pak manzet, kur shkojnë për vitin e ri. Qështu është jeta jo në Gjermani, do të të knaqëm jash. Kretë viti shka punoj me këto tesha, në fund vitit dalë 0-0. Rogën e fundit duhet me rujt për marë pushime në Kosovë. Edhe kur bimë Kosovë, me kanë dole me pi kofe, me nejt, me hango, me pi. Kërkur se shti dore në gjepë, mendoj se veç në atë Gjermanisë do të me pagu, vetëm se jena në Gjermani. Kur të thejo pi Kosovës për Gjermani, apet gjepat thotë 0-0, do të mja njësë me të bupare prej 0-0. Kjo është jetën e Gjermani. Ju përshëndet kalemi, miro pafshon në pushimet e gushtit.